Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime dhe orë me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të fyrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, çka do të bëjë të krijohen dallgëzime 1 deri në 2 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 16 deri në 23 gradë Celsius. Kukës 10 deri në 14 gradë. Peshkopi 14 deri në 18 gradë Celsius. Tiranë 15 deri në 22 gradë. Durrës 17 deri në 21 gradë Celsius. Kavaj 17 deri në 22 gradë. Elbasan 15 deri në 23 gradë Celsius. Berat 14 deri në 22 gradë. Korç 9 deri në 19 gradë Celsius. Vlor 17 deri në 22 gradë. Gjirokastër 13 deri në 23 gradë. Sarandë 15 deri në 20 gradë Celsius.